ne hajshim një petull në ditë ka qenë. Përveç këtyre gjana, po besoj që gjatë kohës që keni luftu, keni përballur me kushte të vështira tjera, sa keni qenë të furnizum ushqime, gjana, qysh ja keni dalë? Nuk kem pas ushqim. Nuk kem pas ushqim, u dasht më gjinë vetë, u dasht me provu, nëse ne kemi kontrolu në tojca 2-3 fshatra si u që u dasht me provu me rreziku ndoshta jetën tonë me dalë në fshatra që i ka kontrolu Serbia në atë vakt. E më shku me marrë pak ushqim e me provu deri aty. Fatkeqësisht jo, në fillim të luftës, kur lufta ka qenë frontale, kur ka pas ushtar shumë, kur ashtu, po, ka ekzistuar kuzhina, ka pas një farë rregulli, do të thotë ka pas ushqim mjaftueshëm. Në kohën kur po flas unë, kur shumica shumë bashkëluftarë tonë, shumë qytetarë në shumë vende u larguan, pastaj vetëm një grup i vogël me ramushin, nuk kem pas furnizime, do të thotë me ushqim ka qenë niveli më të ulët. Unë tregoj drejt herë në fundit për shembull, ne hajshim një petull në ditë ka qenë. Petulla ishte më e lehtë më përgatit për shkak se ishte ujë edhe brëm edhe kryp, asgjë tjetër. Tash unë nduna si shok këtë kuzhinierin që i përgatit, kemi jep ka 2, edhe shumë më gëzojsha që mi jep ka 2, qashtu që ishim ditën. Po, s'kem pas diçka tjetër. Eventualisht nëse ne herë kena mujt edhe me gjetë në kafshë, për shembull qoftë në lop në diçka, po edhe ashtu kur nuk kishe ti me çka me përgatit atë mesh, ai s'hahet. Nëse s'ka kryp edhe gjona të tjera më përgatit mishi, nuk e keni idenë çfarë shihet ka, domethënë s'mundesh me çutë poshtë pa kryp. Edhe jo, ushqimin i na kanë për shembull, kem pas raste që kena hungur bukë edhe me ka 2 ditë. Po, kem pas raste plot, kem pas raste do sheqer i ka qellu dikujna, ke provu pak me sheqer, me mbajt ashtu, është këtu rrugë për Shqipëni që kena shku me marrë armë, s'ke pas bukë. 2 ditë ka zgjatë një rrugë për Shqipëni me shku. Në fillim, i thim ajo pjesa karosa zogut ka joniku, 2 ditë ke bo me shku, ke hungur që atë ditë që ke mujt në... Është e pa imagjinueshme qysh keni... Po, tash... me ja dalë. Për neve ishte ma e rëndë, ma e zashme, po për komandantin ishte ma ndryshe, sepse ai kishte bërë disa servitje, ai e di sakt çka ka më ndodhur, edhe ai e di sakt që edhe kjo ka më ndodhur, kena me edhe pa ushqim, ai do të thotë ai e di të gjitha ato të papritura që ne si kishim imagjinu kurrë. E prandaj Ramushi ishte më i përgatitur, vetëm se tash na kemi qit pjesën e moralit edhe shoqëzat që e kishim, se përndryshe në ato rrethona probleme ku me vazhdu luftën.